Operatori i sistemit të shpërndarjes po vijon aksionet për eliminimin e abuzimeve në rjet nga ana e konsumatorëve, si dhe për regjistrimin e tyre. Para ditën e së dielës, vetë drejtori i përgjithshëm i OSSH-s, zoti Said Dollapi, ka udhëhequr një aksion në zonën e Kamzës në kryeqytet, aksion që do të shtrihet në të gjithë vendin. Sot jemi në një aksion në zonën Tiranë, në një pjesë të cilës po kryhet një investim rreth 150 milion lekë të vjetra, që çon në sistemimin e 400 abonentëve në këtë zonë. Çdo konsumator shqiptar që nuk do furnizohet me energji elektrike në asnjë moment nëse ai nuk paraqet dokumentacionin e nevojshëm, kontratën, pagesat dhe nëse ai është debitor karshi OSSH-s. I pyetur në lidhje me ndërprerjet e energjisë ditët e fundit në Tiranë, zoti Dollapi tha se ato kanë ardhur si pasojë remonteve. Është një operacion ose është një kufizim i cili vjen për shkak të një remonti dhe një investimi në linjat 220 dhe 110 të OSSH-s, për të cilën janë lajmëruar gjithë konsumatorët. OSSH deklaron se remontet dhe investimet e ndërmarra muajt e fundit në të gjithë vendin kanë përmirësuar ndjeshëm rritjen e shpërndarjes, çka minimizon ndërprerjen e energjisë si pasojë defekteve.